Përshëndetje, përshëndetje të dashur miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës, ja ku po ritakohemi sërisht me mua Tiron Alilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV për të ndarë së bashku lajmet edhe ngjarjet më të fundit. Do të flas për një dyshe që në fakt na kanë mbërthyer për ekrani, janë Mateo dhe Brikena që publiku vazhdon të jetë akoma edhe më shumë kureshtar, tashmë pas përfundimit të Top Arenës se çfarë po ndodh me këtë dyshe. Fillimisht një herë ju uroj një ditë të mbarë, një ditë të bukur, një ditë me energji shumë pozitive, një ditë që ju t'ju dhuroj adrenalinë dhe gjitha të mirat. Brikena dhe Mateo fillimisht një herë duket që janë shumë të lumtur, duket që janë shumë pozitiv dhe duket që i dhurojnë shumë dashuri njëri tjetrit, i dhurojnë shumë emocione të mira. Në këtë rast, në këtë pikë që unë po flas, Mateo dhe Brikena tash kanë bërë dhe një lëvizje tjetër. Ju e dini shumë bukur që gjatë kohës kur ishte në transmetim Top Arena, Mateo dhe Brikena një javë para fundit, le ta themi kështu, e fshin njëri tjetrin nga Instagrami dhe e hoqën njëri tjetrin nga të gjitha platformat. Publiku menjëherë filloi që të ketë kureshtje, Tiron çfarë po ndodh, çifti është ndarë, nuk është marrëdhënia e bukur. Por unë gjithmonë kam qenë koherent me veten, unë gjithmonë kam thënë që ky çift nuk mund të përjetojë ndarje. Mund të përjetojë zënka, mund të përjetojë debate, mund të përjetojë diskutime, por jo një ndarje të plotë, domethënë ndarje të plotë si çift nuk mund të përjetojë në asnjë dimension, sepse unë mes tyre, domethënë mes Mateos edhe Brikenës, vërtet jam duke parë një dashuri shumë të sinqertë, shoh një dashuri shumë të vërtetë dhe nuk mundem në asnjë mënyrë ta përkufizoj këtë këtë ndjesi me një ndarje, domethënë nuk besoj assesi në ndarje. Mateo dhe Brikena, pas përfundimit të Top Arenës, një sezon jashtëzakonisht të suksesshëm, kanë bërë një lëvizje në rrjetet e tyre sociale, një lëvizje që në fakt mua më ka rënë në sy, por edhe ndjekësve ju ka rënë në sy. Domethënë, këtu do të del tani në pah edhe një e vërtetë tjetër, që unë e kam thënë gjithmonë, që Mateo dhe Brikena nuk e kanë fshirë njëri tjetrin nga Instagrami në asnjë mënyrë. Ato vazhdojnë edhe e ndjekin njëri tjetrin në Instagram, por e kanë bërë privat, domethënë, kur të klikosh emrin e Mateos, është privat, mund ta shikon vetëm Brikena dhe askush tjetër. Ndërsa tani Brikena këtë gjënë e ka bërë publike, domethënë mund ta shohim të gjithë ne. Kjo nënkupton që ka qenë vetëm një lloj strategjie marketingu që Brikena dhe Mateo kanë përdorur në Top Arena që për mendimin tim, gjithmonë, për mendimin tim, është shumë normale që personazhet publik të përdorin strategji të ndryshme sepse sot të gjithë në fakt përdorin dorën e strategjisë. Domethënë sot për gjithë të gjithë përdorin strategji dhe strategjia është le ta themi një farë mënyre akti më më i lartë për ta shitur materialin tënd dhe Brikena dhe Mateo vërtet në të gjitha dimensionet kanë ditur të shesin dhe vazhdojnë të shesin materialet e tyre. Kam arritur të kuptoj nga njerëz të afërt me çiftin që marrëdhënia e tyre është shumë okej, domethënë nuk ka asnjë lloj krisje në marrëdhënie, raportet i kanë shumë korrekte, raportet i kanë shumë të bukura, nuk është se kanë ndonjë inat, nuk është se kanë ndonjë mllef, thjesht në të gjithë rrugëtimin e tyre në Top Arena kanë respektuar rrugëtimin. Tani është më se normale, edhe për mendimin tim, është më se normale që një personazh publik të respektojë rrugëtimin. Unë mendoj që në Top Arena Mateo i dha shumë e më shumë Top Arenës se sa ç'duhej t'i jepte. Jam i bindur që asnjë personazh nuk do t'ia jepte këtë peshën Top Arenës siç ia dha Mateo dhe Brikena. Nëse ky sezon është ndjekur dhe ka patur shikueshmëri kaq të lartë dhe kaq të madhe, Ka qenë falë Brikenës edhe Mateos që kanë qenë pjesë e programacionit të Top Arena, se përndryshe, ky lloj reality show, le ta themi, se edhe kjo është një lloj show, nuk do të kishte gjithë këtë shikueshmëri. Po e them show sepse brenda kishte laramani, do të thënë kishte shumë ngjyra, kishte shumë pjesë interesante të show dhe nuk do të kishte kaq shumë shikueshmëri po të mos ishin pikërisht këto të dy. Do të thënë, marrëdhënia e raportit të Mateos edhe Brikenës është një raport shumë i bukur. Çifti ka një marrëdhënie korrekte. Gjërat janë duke u shkuar shumë nice, siç duket. Brikena tashmë ndodhet në Kosovë, shkaku sepse me patjetër do të qëndroj disa ditë pranë familjes së saj më të afërt, pranë njerëzve të saj të çmuar, pranë njerëzve të saj të shpirtit dhe njëkohësisht edhe Mateo është pranë shoqërisë së tij. Mendoj që angazhimi i madh që kishin në Top Arena, në She's on Top, në këtë rast Mateo, dy emisione paralel nuk janë të lehta, e bën që Mateo dhe Brikena të jenë vërtet në shënjestër dhe të na japin vërtet një energji të bukur edhe shumë shumë pozitive. Unë i uroj të gjitha të mirat, uroj me zemër që kjo dyshe të na dhuroj çaste fantastike, uroj me zemër që kjo dyshe të na dhuroj çaste të këndshme dhe shpresojmë që Mateo dhe Brikena të na vinë gjithmonë në formë, shkaku sepse duhet që të jenë pranë publikut. Çfarë do të ndodhë me çiftin, ne do ta kuptojmë në ditët në vazhdim, me patjetër që çifti do të ketë lëvizje, me patjetër që çifti do me thënë, do të vazhdon që të jetë pjesë e pandar e televizioneve, aty ku në fakt Mateo dhe Brikena kanë shëndritur gjithmonë dhe do vazhdojnë të shëndrisin si gjithmonë dhe uroj me shpirt që ky lloj rrugtimi të jetë një rrugtim që t'ju dhuroj atyre vërtet energji shumë të mirë dhe dashuri. Do të presim edhe në i dasëm, nuk i dihet, por që rezultojnë që të jenë bashkë dhe që e ndjeki njëri tjetrin në Instagram, kjo as që diskutohet. Do me thënë, gjithmonë kanë qenë bashkë, vazhdojnë të jenë bashkë, por atë lëvizje e kanë patur thjesht lëvizje strategjie që e kanë përdorur në Top Arena, që unë vazhdoj ta them, është strategji ok, është strategji normale që në fakt e përdorin të gjithë për të shitur materialin e tyre dhe në këtë rast Mateo dhe Brikena kërkonin që të shisnin normal materialin e tyre. Ju vazhdoni të më ndiqni me subscribe dhe shkruani komentet tuaja.